Vdekja e aktorit të madh shqiptar. E bia rëqedh me fjalët, ma këpute shpirtin o bab. Ditën e sotme u nda nga jeta për shkak të komplikacioneve nga Covid, aktori i njohur i humorit Rasim Thaçi Cima. Lajmin e konfirmuan vet familjarët e aktorit, ndërsa ai ndërroi jetë në moshën 71 vjeçare dhe ndodhi prej ditësh në klinikën infektive në Prishtinë në gjendje të rëndë. Personazhet të njohur kanë reaguar të trishtuar pas ndarjes nga jeta të aktorit. E bia e tij Adelina Thaçi ka shkruar disa fjalë prekse për të ndjerin, krahas një fotoje të aktorit që ka publikuar. Ma këpute shpirtin në bab, shoku jem, dashnia jeme, ka shkruar Adelina. Ngushëllime familjarve për këtë humbje të madhe. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, Jeto Shëndetshëm.